A e pranoni Albin Kurtin si të nominuar për kryeministër në këtë situatë, ju zoti Aziri, në një koalicion parazgjedhor? A do të ishte pengesë kjo? Unë e pranoj Bios Osmanin. Nëse edhe në çdo situatë, jo vetëm nëse, po çdo situatë, vlerësimi im që Bios Osmani i fiton zgjedhjet. E i fiton zgjedhjet me LDK-n, ma mirë edhe ma shumë edhe ma thellë i fiton me vetëvendosjen bashkë. Edhe ma sigurt. Kjo është. Po sot le ta lexojmë këtë drejt, sot ne jam perceptim publik. Sot në pritjet tona e reale, edhe në punën që kemi bërë edhe 30 ditë sa kanë mbetë, 40 ditë, Vjosa Osmani ka me shku drejt shënimit një suksesi të ri dhe rikthimit LDK-s.